Profesor, duket sikur kërkesat e publikut vitet e fundit janë ndryshe të atyre viteve të mëparshme. Për shembull, ju flisni për art, por sot arti duket sikur është kthyer, le të themi, në një biznes. Marr këtu për shembull këngën më të klikuar sot në YouTube. Të cilën edhe ju e keni përmendur në një tjetër emision televiziv. Po. Sari Leja. Dio, në YouTube, po. Që për fatin e keq Alba Autori, nuk i mbron të drejtat që ta marrë me jurisprudencë atë institucion që quhet YouTube. Nuk kam miliona klikime të këngët Avritet pa fajshia. A. Ajo është këngë? E, pra. Mirë po në YouTube, del, sikur është autore, ajo këngëtarja kosovare ajo. Po, Leonora. Leonora Jakup. Që i ndron dhe titullin, që s'ka drejt. Mos ma prekti shkja drenicën. Ajo është një varg. Ajo është Avritet pa fajsia. Po. Titulli asaj këngë. Që unë e kam marrë ide nga akademik profesor Xhep Qosja. Me shumë dëshirë doja u rekomandoja pa ulur se kjo karrige. Pa ma transmetoni atë këngë, se jeni borç. Ajo u bë për 100 vjetorin e pavarësisë. Është transmetuar 1232 herë nga radio-televizioni shqiptar. Dhe nuk tha shkot që ne bankomatin e kemi atje. Radio-televizioni të bëj pagesat me ligjë për të drejtin autorit dhe pronën intelektuale. Edhe ju ta bëni. Edhe gjitha mediat, mos merren, si që pash në lajmë, vodhi një automjet, i cili u gjetë më pas në servis e ku diun se qarë. Pa. Këto lajme e shqetsojnë teleshikusin, sa doj pregatitur. Po janë lajme. Gjithsesi, me mandin e një shtullës, pyetja e fundit që ju bëjt, që do bëni? Do i bëni tekstin e këngës, apo s'do i bëni? Jo, komuniteti i spektatorit këngës, nuk do më këngë të zorshme, kaqurele. Do talavan. E do. Edhe e thash, unë kapelen time, po? Të dashur, po? Ja vura mandit një shtullës, edhe i thash të lumt, ka vokal, ka mënyrë interpretuese interesante, s'ka asë një të keqe, unë fola atje për respekt të tanë hodgjës dritë parë, themelusit Top Channel. Ju nuk lini të flisni për televizionet tjera dhe mos bëj publicitet. Po qa publicitet? A e dini që unë të vëklanin e sho vetëm se sjell tema sociale të popullit ose të miletit turk. Të gjitha filmat, telefilmat, telenovelat, mua më pëlqejnë se sjellin botë kuptimin e një kombi. Atëherë ne, si media, çfarë kemi detyrë? Që këti kombi t'i rrim hishëm. Jo, me 23 lajme, mërë në një ore gjyshëm, 26 vjeçari u holl nga katitet, ky 27 vjeçari... Janë informacione, pra ndaj dhe edhe televizionet janë të ndara, profesor. Janë televizione informative dhe janë televizione generalist. Shiko, ti informosh me energji pozitive, është pasurie e madhe. Nuk vjen nga, vetëm nga media, jo, pozitiviteti vjen edhe nga ata që e drejtojnë. Rrjetet sociale? Jo, rrjetet... Lilo, unë të falenderoj që më thirrë. Faleminderit edhe juve, profesor. Dhe ti jesh e bindur që nuk jam pishman për asgjë që thash. Asgjë që jam pishman. S'keni pse tjeni. Kështu duhet, kupton? Keni shumë të drejtë, profesor. Jo, edhe po të mos më japësh drejt, ja kam dhënë drejtën vetes time që kam tagër, a kupton? Mjeshtër i madh, thot ai. Bukur. Jam mjeshtër i madh, po për aq sa di,